Edhe Biblioteka Rajonale Sadik Tafashiku në qytetin e Ferizajt povua nga masat anti-Covid-19. Pandemia ka ndikuar shumë në punën e saj, por këto detyrisht ka filluar punën. Drejtoresha Teuta Demiri na flet për rrjedhën e punës në bibliotekë në rrethanat pandemike. Po, pandemia ka ndikuar mjaft shumë në bibliotekë, ka ndikuar në anën edhe psikologjike të punëtorëve dhe të lexuesve, dhe po vazhdojmë në një amulli derisa të kalon plotësisht pandemia. Ne jemi duke punuar dhe jemi duke vazhduar veprimtarinë ashtu siç po mundemi. Numri i lexuesve ka rënë dukshëm, sikur nga ata që shfrytëzojnë sallat e leximit, po ashtu edhe nga ata që antarësohen në bibliotekë. Kështu që po kalon një kohë të vështirë sa i përket punës aktiviteteve që i bën te biblioteka rregullisht, mirë po ky vit ka qenë absolut pa asnjë aktivitet, vetëm shkaku për të ikur pandemisë dhe për të mos e përhapur virusin COVID. Për numrin e lexuesve në këtë bibliotekë për tek sektori i të rriturve, na sqaron punëtori Avni Sadiku. Numri i lexuesve këtë vit është 1538 deri ditën e sotme. Natyrisht pandemia ka ndikuar jashtëzakonisht keq dhe ka qenë një vit i mbrapsht, me thonë se përket lexuesve. Po, jem deri diku të kënaqur. Edhe për kundër kësaj pandemie me lexues, nuk është që nuk lexohet libri, lexohet, ka interesim të jashtëzakonshëm për librin, po kem edhe disa vërejtje të lexuesit. Vërejtja më e madhe është se ata nuk i kthejnë me kohë edhe nuk i përmbahen rregullave të bibliotekës. Forma dhe mënyra e sankcionimit për mbithy librat mungon, nuk i kemi formë. Na tentojnë her pasare me thirrje telefonike, i thrasum goti çdo herë ata kur e vënë librin. Tentojmë nëpërmjet postës, kemi tentuar me bë kërkesë për mbyty libri, po prapë nuk ka funksionuar, se nuk ka formë dhe mënyrë sankcionimi të lexuesve. Dikon pavarësisht edhe aq numri i lexuesve është edhe në sektorin për fëmijë, faktikisht dikon numri është mbi 3000 i antarëve të rregull në bibliotekë gjatë këtij viti. Për kondër kushteve pandemike në bibliotekën e qytetit, duke llogaritur edhe lexuesit e vegjël, në këtë vit janë mbi 3000 lexues të rregullt.